Vala e gripit dhe virozave të tjera në qarkullim duket se po bie. Sinjalet vin nga qendrat shëndetësore të parat që presin shqetësime dhe problemet e qytetarve. Mjekët pediatër flasin për rënje të fluksit pacientëve pas një periudhe të gjatë piku. Tashmë sipas mjekëve, edhe agresiviteti gripit dhe viruseve të tjera respiratore ka rënë. Në fillim të janarit temperatura shkonte 39-40 dhe rrinte për 4-5 ditë në gjendje stative, ishte shumë e vështirë për t'u kontrolluar në banesë. Në këtë moment e shikoj që temperatura nuk na shkon tek 40, kemi 38-39 dhe është më e lehtë e kontrollueshme nga prindit. Dhe nuk na zgjat në ditë siç na zgjat. Në qoftë na shkonte 5 ditë, tani shkon 2 ditë, 3 ditë ose edhe më pak. Referuar rasteve që un kam shpresë, mendoj që jemi në rënje të kurbës. Pas 3 viteve pandemi, gripi tipit A dhe virusi respirator sincicial u rikthyen më agresiv, duke rritur jo vetëm sëmundshmërinë në popullat, por edhe komplikacione tek të gjitha grup moshat. Këtë dimër, rastet me koronavirus ishin shumë të pakta krahasuar me viruset e tjera respiratore. Mjekët thonë se imuniteti krijuar ndaj SARS-CoV-2-shit dhe jo ndaj gripit bëri që këtë vit gripi të kalohej si COVID në fillimet e tij, ndërsa rastet e konfirmuara me COVID e kalonin edhe si një rrugë të zakonshme. Realisht pandemia ka përfunduar që me përfundimin e agresivitetit SARS-CoV-2-shit. Në momentin që filloi që të mos na japi më probleme të rënda respiratore, pandemia ka përfunduar. Pavarësisht se virusi do ta kemi prezant gjithmonë, por popullata është imunizuar tashmë. Edhe sipas Institutit të Shëndetit Publik, gripi tipit A dhe nën tipet e tij, këtë vit ishin shumë agresiv se para pandemisë. Piku i përapjes u shënua në fund të janarit në fillim të shkurtit me mbi 18.000 të prekur në javë.